Ja prit, prit se erdha. Jo me, u do iki fare. Jo me, jo e kampion del gangster. Kështu që e përshëndesim Rudin, lirim sa më të shpejt bishe edhe për ne, edhe për ty. Spiuna duhet mu qi motre pill, me bone njoni me spiunu, do t'ja qi fisin, sa dal do ta vras do vi prapë në burg. Ma çik deri, na mos po na vje, po na vje pill motër kërko cigare. Kështu që sot un Kastile e bona këtë me kap në spiun. Në qoftë se në njoni ka i nat, vit na rruj për nat. Do t'japim i prikske, do t'na rruj. Big Florini 2. Big Florini me Me dy. Qyqa, njall çikë ti me. E, a ka ne femra vlla se ngjonin pak si është muhabeti. Tash ne jemi në burg dhe këtu është pak e dini e pak e komplikuar gjendja femrave. Kështu që ne njona, se ne du me kalu çik kohën tash se gjithë buka gjithë ku janë në burgje duan flasim për ata që janë single, se ata që janë martuar janë veç. Ne që jemi single, du të kalojmë kohën me ne njonën, na zbusi çik, e kupton se vetëm femrën na zbut neve, e kupton se ka pjellë, thomi që na Ti zbut fusim neve. një çik kokën e Ti kukullës. fusim çik kokën e kukullës, e kupton ti? Se forca gravitetit, thonë, peshkatari na ndezës që rrethin e kujdesës. Elbasan sysh. Ja në në mbyll. E shef kështu që sheiku edhe në burg rri si bob. Edhe jashtë si bob. Unë s'du me dalë mo nga burgu fare. Fare, fare. Tash i kene gjë për të thonë vaj? Përshëndesim gjithë çunat. E lirim të shpejt Për gjithë, burgje. respekte. Lirim, lirim sa më të shpejt për gjithë çunat që janë në burgje, rujt Allahu familje çfarë keni për zemër. Ne po ikim, po e mbyllim, kështu që bëni follow te kjo adresa shpërndajeni sa më shumë se sa herë të marrim marrim këtu do hym. Po ike, ika neç, i va motrën. Jesh i forit e qifsha motrën tjetër. Do po, do po. Mbyllë thot. Ika ne. Ele franceze- Valla, shqiptarët s'kan lënë njeri pa korruptu, a kupton? Shqiptari është ja ku e ke këtu, më të fortit në çdo vend, kudo që shkojnë bëjnë ligjin. Çfarë arab, arab janë më të rëshim, arab do t'ju presim fytën të qim motrën të i varrosim, do t'ju qim rob. Ju përshëndesim nga Franca, nga burgu Francës, Lionit, nga burgu Lionit, kështu që shumë shpejt do dali sheiku dushtin, mos u bëni merak. Respekt, rujt Allahu familje. Ciao.